Єб до Русь, єб до речі. Єб до речі. Маш трус. Єб до речі. Дам шкуж веш от мати. Міністр дрейсис. Pas skandalit të një dita më parë, kur ministri i drejtësisë Ulsi Manja kërcënoi në kuvent deputetin e opozitës Agron Shehaj, ministri duket se ka bërë hapa pas nga deklarata që shkaktuan tensione në parlament. Në një prononcim për gazetarët, Ulsi Manja nuk kërkoi falje për kërcënimin ndaj ligjvënësit Shehaj, por mundua të justifikoi deklaratat e tij, duke thënë se është një ngjarje që ngjelet në kuadër të një debati politik të ndodhur në kuvent. Dje ishte dje dhe gjithçka i takon atij debati politik të zhvilluar brenda asaj sale. Është një ditë e re, edhe për gjatë shumë emisioneve mbrëmë mbasdite ka vazhduar të trajtohet kjo gjë edhe në media, mirë bëjnë që e trajtojnë, por personalisht më bëri pak nostalgjik se më ktheu si dikur në ato ankesa që kishim kur ishim klas parë dhe që shkonim tek zysha për t'i zgjidhur. Mosha bën veten, koha bën veten, ne nuk mund të kthehemi më në klas parë. Gjatë seancës plenare të një dite më parë, ministri i drejtësisë përveç kërcënimit fizik ndaj Agron Shehaj, e paralajmëroi deputetin e opozitës duke i thënë se ka ardhur koha që shteti të merret me të.